Nuk kemi vetëm institucione të reja me njerëz të rinj, të zgjedhur me procese transparente dhe meritokratike, dhe të pandikuar politikisht në krye të këtyre institucioneve. Por kemi një sistem drejtësie penale tërësisht të ndryshuar, cilën garantohen parimet dhe standardet e pavarësisë, paanësisë, transparencës dhe profesionalizmit. Pavarësia jashtme dhe e brendshme e prokurorit në ushtrimin e ndjekjes penale tashmë është e garantuar nga sistemi i ri. Ashtu siç është garantuar emërimi, transferimi, promovimi meritokratik dhe transparent, dhe një promovim i cili tashmë është i pandikuar nga zakoni i vjetër i zbatimit ose jo të urdhrave të eprorëve. Por është momenti që prokurorët të tregojnë se ushtrojnë funksionet e tyre me përgjegjshmëri dhe vetëm në zbatim të ligjit. Procedimi disiplinor i prokurorëve si një proces tërësisht i pavarur dhe i pandikuar nga politika si në të kaluarën, duhet bëjë që sistemi të përmirësohet. Ngritja dhe funksionimi i Këshillit Lartë të Prokurorisë, të SPAK-ut, emërimit me një procedurë tërësisht ndryshe të prokurorit përgjithshëm, janë rezultate të cilat janë shumë të vlerësuara, si një hap i jashtëzakonshëm, as pak i lehtë, që janë bërë në drejtim të sistemit të ri penal. Tashmë është plotësisht funksionale dhe Byroja Kombëtare e Hetimit dhe pritshmëria për të patur një sistem drejtësie penale që godet krimin organizuar dhe korrupsionin është në nivelet më të larta. Procesi pastrimit të sistemit të prokurorisë, ashtu si dhe i gjyqësorit, ishte një proces më së nevojshëm, i cili ka dhënë rezultate shumë të mira dhe që do të vijojë të mbështetet nga ne. Kemi patur vullnetin dhe angazhimin maksimal, duke dhënë mbështetje të jashtëzakonshme financiare dhe strukturore. Mbështetje në infrastrukturën e godinave për institucionet e reja. Mbështetje për sistemin e ri të pagave të prokurorëve. Të mbështetjes së diferencuar me paga për shkak të vështirësisë të prokurorëve të gjithë strukturës së SPAK-ut, për të siguruar ushtrimin e detyrës me pavarësi dhe përgjegjshmëri të plotë. Dhe do të vazhdojmë të japim këtë mbështetje. Ashtu si që jemi mbështetur për reformën në drejtësi që në krye të herës, pa asnjë kushtëzim, duke ditur që kjo reformë është gjëja e duhur për Shqipërinë. Jemi mbështetur nga partnerët tanë, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Por tashmë kemi hyrë në një fazë tjetër, atë të konsolidimit të rezultateve të reformës në drejtësi dhe specifikisht të sistemit penal. Sapo kemi dizenjuar strategjinë e re ndërsektoriale të zbatimit të reformës në drejtësi për fazën tjetër, për periudhën 2021-2025, e cila do të prezantohet shumë shpejt. Ministria e Drejtësisë në funksionin e koordinatorit dhe monitorusit të rezultateve të kësaj strategjie ka udhëhequr procesin dhe janë mbështetur të gjitha nevojat dhe prioritetet që vetë institucionet kanë identifikuar për periudhën në vijim, duke patur si qëllimin kryesor efektshmërinë e sistemit të ri të drejtësisë, vendosjen në punë të makinës së re të drejtësisë. Por besoj që ndajmë të njëjtin mendim, një herë që institucionet janë ngritur, kanë hedhur bazat për funksionimin e tyre, kanë arritur prioritetet e nevojshme, diku më shpejt, diku më vonë, diçka më mirë, diçka më pak mirë, por tashmë është momenti që secili të shohë brenda përgjegjësisë së tij dhe funksionit të tij në bërjen sukses, në arritjen e rezultateve, duke vendosur në themel standardet më të mira të drejtësisë së re. Përgjegjësitë tona janë të përcaktuara dhe të ndara në kufijt e kushtetutës edhe të ligjit. Por bashkëpunimi dhe ndërveprimi midis institucioneve është thelbësor, pasi i shërben vetë qëllimit që synon reforma në drejtësi. Dhe në reflektim të përgjegjësive të secilit nga jonet, kemi pika takimi të përbashkëta, të vendosura nga kushtetuta dhe nga ligji, dhe jo pa qëllim. Por duhen që këto pika takimi të shihen dhe shfrytëzohen si mundësi për të koordinuar dhe bashkëvepruar, për të mos i parë si pika ndarje apo parcela të veçanta për të ruajtur pavarësinë e institucioneve.
Ndryshimet kushtetuese dhe ligjore që sollën reformimin më të madh të sistemit nuk janë vetëm ngushtësisht gërma e ligjit, por është fryma, janë parimet, janë standardet që mbartë kjo reformë. Dhe për të arritur qëllimin tonë për bashkët dhe për të bërë histori suksesit të gjithë bashkë, duhet të bashkëveprojmë. Vetëm nëpërmjet bashkëpunimit dhe ndërveprimit institucional ne mund të çojmë para angazhimin që të gjithë kemi marrë përpara qytetarëve shqiptar, që të përmbushim pritshmëritë për një sistem drejtësie të pavarur, të paanshëm edhe të efektshëm. Unë besoj që në këtë tryezë me të cilën jemi mbledhur sot dhe kemi kënaqësinë të jemi prezent pesë institucionet të cilat lidhen ngushtësisht me sistemin e drejtësisë penale.